Shkolla 9-vjeçare Tringe Smajli në grup të re të qytetit të Shkodrës është shumë larg të çënërit institucion arsimor. Kjo shkollë nuk plotson as kushtet më minimale për të zhvilluar mësim. Banjot e kësaj shkolle ndodhen si në mesnjet, në kushte skandaloze dhe fëmijët që hyn brenda rrezikojnë të marrin edhe sëmundje nga mos rregullimi dhe mos pastrimi këtyre banjove. Edhe mbeturinat ndodhen në mes të shkollës dhe askush nuk merr masa për pastrimin e tyre. Banorët e zonës që dërgojnë çdo ditë fëmijët në shkollë shprehen të shqetësuar për një gjendje të tillë të shkollës dhe e pranojnë se në këtë shkollë nuk mund të bëhet mësim. Për mua kjo shkollë si më kanë për më nëju në nën qytet, jo në fshat. Po na rrethina shumë kesh. Për mënim tem. Për shkolla si më kanë asë sa baktisha, si më thanë. Aja sa shkollë, vetëm shkollë nuk mund të quhet. Për sa kohë nuk është ndërmjet shkolla po? A për zotin ka kohë shumë. Po jam 52 vjeç e kur kam kënë nuk ka kënë shumë më ndryshe. Aty s'ke banja, aty s'ke kurrë. Aty s'bat me qiu fëmin në shkollë. Asi ai që lën po shkollë, asi ai që shon shkollë. Ku të më qiu? Edhe pse viti i ri shkollor ka nisur që prej të martës, përveç mungesës së teksteve, drejtoria arsimore rajonale e Shkodër duhet të përballet me një tjetër problem, siç është amortizimi i shkollave, ku njëra prej tyre është edhe shkolla në grup të re, e cila me sa duket është lënë në harresë.